është përkujtuar në Durrës 76 vjetori i rezistencës popullore antifashiste. Si sot më 7 prill të vitit 1939, Italia fashiste pushtoi Shqiprinë duke u përballur me një rezistencë të fortë popullore, ku shumë patriot vendas luftuan për liri dhe dinjitet kombëtar, duke krijuar një front të bashkuar antifashist për ta shndruar qytetin në simbol të qendresës kombëtare kundër pushtimit fashist. Në këtë rezistencë antifashiste, banorëve dursak ju bashkuan dhe patriot të tjerë të shumë të ardhur nga të gjitha anët e vendit. Në këtë ceremoni përkujtimore merrnin pjesë përfaqësuesit më të lartë të pushtetit vendor, kryebashkiaku Vangjush Dako, prefekti Roland Xhelilaj, kreu i qarkut Alfred Mullaraj, deputet i qarkut, përfaqësues të organizatës së veteranëve të luftës antifashiste nacional shqiptare dhe shumë qytetar dursak. Fjalën e rastit në këtë ceremoni e mbajti drejtori i arsimit, kulturës dhe sportit në Bashkinë e Durrësit Ardian Gura, i cili në fjalën e tij e cilsoi 7 prillin si një ndër datat më historike për gjithë Shqipërinë dhe në mënyrë të veçantë për Durrësin, ku sot 76 vjet më pas vim në këtë shesh me një ndjenjë të lartë krenarie për të kujtuar ata që nuk ushtyen as jetën e tyre për lirinë atë dheut. Si sot 76 vite më parë, Italia fashiste ushtroi Shqipërinë duke u përballur me patriotët shqiptar që luftuan për liri dhe dinjitet. Ishim të varfër, por Shqipëria ishte një vend i pasur me burra e gra idealist dhe ata ishin krisat e para antifashiste në Europë, ndërkohë që gjithë bota rrezikohej nga çizmja e fashizmit. Nderim dhe menjohet të thellë për gjithë ata. Kjo datë shënon dhe aktin më madhor patriotik në emër të lirisë, të asaj lirie që u arrit me gjak e sakrifica nga ata bi e bia që duke bërë detyrë ndaj dheut ngritën lart dinjitetin kombëtar, ruajtën pavarësinë e tij dhe rreshtuan Shqipërinë përkra aleancës antifashiste. Më pas, pranë bustit të heroit Mujo Ulqinaku, u kryen homazhe dhe u vendosën kurora me lule në emër të pushtetit vendor në Durrës, deputetëve të qarkut, organizatës së veteranëve të luftës dhe qytetarëve dursak.